Mjeku me urdhër të prerë. Nuk duhet i fusni në gojë hithrat nëse vuani nga këto tre sëmundje. Hithrat djegëse janë të sigurta kur konsumohen si ushqime ose aplikohen në lëkurë. Megjithatë, në disa raste mund të shkaktojë probleme me stomakun edhe djersitje. Ndërsa kontakti i tyre drejt për së drejti me lëkurën mund të shkaktojë irritime të kësaj të fundit, kështu duhet të keni kujdes me përdorimin e hithrave. Grashtatzana dhe ato që ushqejnë fëmijën me gji duhet të tregohen të kujdesshme me përdorimin e hithrave dhe më mirë të mos i përdorin në këto situata. Hithrat djegëse nuk janë të sigurta për t'u përdorur gjatë shtatzanisë. Ato mund të stimulojnë kontraktimet dhe mund të shkaktojnë edhe probleme të abortit. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe. Do të na ndihmonit shumë. Duhet të shmangni përdorimin e tyre gjithashtu nëse po ushqeni fëmijën tuaj me gji. Gjithashtu, diabetikët të cilët po marrin medikamente për trajtimin e luhatjeve të sheqerit në gjak, duhet të tregojnë më të kujdesshëm me përdorimin e hithrave. Ka të dhënat që tregojnë gjithashtu se hithra mund të ulin nivelin e sheqerit në gjak, sidomos edhe kur kombinohet me ilaçet për uljen e niveleve të sheqerit. Prandaj njerëzit që marrin trajtime për diabetin duhet të kenë kujdes me përdorimin e kësaj bime mjekësore, pasi mund të rrisë riskun për uljen më të madhe të niveleve të sheqerit në gjak. Mund ta përdorni atë vetëm duke monitoruar me kujdes sheqerin në gjak, edhe nëse keni diabet. Nëse keni tension të ulët të gjakut, tregoni të kujdesshëm me përdorimin e hithrës. Gjethet e hithrës mund të ulin tensionin e gjakut. Nëse keni tension të ulët të gjakut, konsultoni me mjekun nëse mundeni ta përdorni ose jo këtë bimë mjekësore. Nëse të keni probleme me veshkat, mos e përdorni hithrën, pasi mund të ndikojë negativisht në çështjen tuaj imunitare. Gjethet e hithrës shtojnë shkarkimet urinare. Nëse keni probleme me veshkat, konsultoni me mjekun përpara se të përdorni hithrat, pasi mund të ndikojnë negativisht në çështjen tuaj shëndetësore. Doza e duhur ditore e hithrës varet nga disa faktorë kryesor si mosha e përdoruesit, gjendja shëndetësore dhe shumë faktorë të tjerë. Gjithashtu, ekspertët tregojnë se duhet ta përdorni atë gjithmonë në mënyrat e duhura dhe brenda sasive të lejuara. Kështu është më e mira për shëndetin tuaj dhe mund të mbani larg edhe komplikacionet që i kanosen trupit dhe organizmit. Ekspertët cilësojnë hithrën si një nga zgjidhjet më të mira ushqyese, por në disa raste është më mirë që të mos e keni pjesë të dietave tuaja. Hithrat kanë efekte të dobishme nëse vuani nga ekzemat, nëse vuani nga dhimbjet e kokës, reumatizma, gjithashtu edhe probleme të artritit. Përveç kësaj, gjethet e hithrës, e cila korret dhe e thatë, mund të përmbajnë nivele të mira të hekurit, prandaj përdoren edhe për personat të cilët do vuajnë nga anemia. Në mjekësinë popullore, hithra konsiderohet gjithashtu se forcon gjakun dhe mund të përdoret edhe në rastin e mungesës së energjisë dhe lodhjes së shpejtë trupore. Hithra përmban shumë vitamina dhe minerale shumë të rëndësishme, të cilat do të luajnë një rol pozitiv në mbrojtjen e organizmit. Gjithashtu, kjo është një arsye pse kjo bimë është e çmuar në rastin e rënies së flokut dhe të zbogthit, për formimin gjithashtu të shampos me tinkturë për rritjen e flokut dhe çajin për përdorime të brendshme. Gjethet e hithrës gjithashtu mund të përdoren edhe në lehtësimin e komplikacioneve të lëkurës. Hithra përdoret në rastin e gastritit, problemeve të frymëmarrjes. Gjithashtu stimulon punën e organeve të tretjes, sekretimin e gjendrës gastrike, punën e mëlçisë, të ëmthit, shpretkës dhe pankreasit. Kontribon në rregullimin e niveleve të sheqerit në gjak, gjithashtu besohet se zvogëlon kolesterolin e keq dhe zvogëlon tendencën e gjakderdhjes menstruale dhe problemeve të ngjashme. Çaji i hithrës përdoret gjithashtu kundër problemeve alergjike dhe mund të pihet në periudhën e gjatë kohore. Është më mirë që të konsumohet hithra e freskët në gatimet tuaja të çmuara, kështu përfitimet e saj në organizëm do të jenë vërtet mbretërëse. Hithra është një bimë e gërbarishtore që në kërcellin dhe gjethet e saj të dhëmbëzuara ka një pushtë të imët që përdoret edhe në mjekësinë bimore. Të gjithë shqiptarët e njohin këtë lloj bime. Edhe më herët, hithrat janë përdorur për të lehtësuar disa nga komplikacionet shëndetësore.
Megjithatë, është e rëndësishme të përdoret si duhet dhe brenda normës së lejuar. Studimet kanë konkluduar se hithrat përmbajnë përbërës që mund të ulin inflamacionit. Hithra mund t'i gatuani në sallata me vaj, ulliri, limon, në byrek, në supa ose në salca të shijshme që shoqërojnë mishin ose peshkun. Mos anashkaloni pa bërë ndonjë ushqim, çaj ose pije, por edhe maska të freskëta me hithra. Hithra është e pasur me ekur, me kalium, me magnez, vitaminën A, B, E, D dhe K. Ky kombinim i sigurt do ju jap fuqi dhe do ju ndihmojë në luftën kundër lodhjes pranverore. Konsumojeni atë gjithashtu në rast se mund të keni avitaminozë, dhimbje menstruale ose probleme me stomakun. Çaji i hithrës ka element që mund të lehtësojnë edhe problemet e pirjes së kafes. Nëse vendosni hithrën në menun tuaj ushqyese, duhet ta përdorni atë me kujdes në mënyrë që të lehtësoni edhe disa komplikacione të ndryshme të cilat mund t'i kanosen shëndetit tuaj. Ndaj, hithra mund të cilësohet si një nga bimët më të mira që mund të lehtësojë këto komplikacione. Që në lashtësi, çaji i hithrës është të përdorur si një zgjidhje lehtësuese. Sipas Healthline do të rendisim në këtë video disa nga përfitimet kryesore që do të marrë shëndeti juaj nga përdorimi i çajit të hithrës. Ai ofron përfitime të mira antiinflamatore. Hithra ka veti të mira antiinflamatore që mund të ndihmojnë në kundër çrregullimeve inflamatore dhe reduktimin e simptomave të kushteve të tilla si ekzema, artriti dhe psoriaza. Hithra është e pasur gjithashtu me antioksidant shumë të mirë për mbrojtjen e shëndetit dhe lehtësimin e komplikacioneve të tyre. Hithra është e pasur me nivele të larta të antioksidantëve. Një ditë e pasur me këta antioksidant ndihmon në mbrojtjen e qelizave tona nga dëmtimet që mund të zvogëlojnë riskun e sëmundjeve të caktuara dhe disa komplikacione të tjera shëndetësore. Hithra do të ofrojnë mbështetje më të mirë për shëndetin tuaj të kockave. Hithrat përmbajnë një sër vitaminash dhe mineralesh të cilat mund të ndihmojnë organizmin tuaj edhe në lehtësimin e këtyre komplikacioneve. Ndaj përdorimet të tilla të gjithëve të hithrave sigurisht që do të jenë një mburojë e çmuar e organizmit, sidomos kundër këtyre komplikacioneve, citon Healthline. Gjethet e hithrës luajnë një rol fantastik në mbrojtjen e shëndetit, në lehtësimin e komplikacioneve dhe në rritjen e vlerave të trupit. Ndaj mos nguroni që ta përdorni atë edhe për vetitë e saj ushqyese për lëkurën. Hithrat përmbajnë veti të mira antihistamin, të cilat kanë veti antiinflamatore dhe antimikrobale, që mund të ndihmojnë në trajtimin e problemeve të lëkurës si puçrat, ekzemat e të tjera. Hithrat mund të ndihmojnë si një seçdhe në shëndetin e meshkujve. Vetit antiinflamatore dhe antivirale të hithrës janë zbuluar se ndihmojnë në lehtësimin e simptomave të prostatës. Ajo mund të zvogëlojë dhimbjet e ata personat që vuajnë nga artriti. Një studim i Universitetit të Plymouth zbuloi se hithra mund të zvogëlojë dhimbjet dhe paaftësinë te personat me osteoartrit. Ajo ndihmon në përmirësimin e niveleve të sheqerit në gjak. Është zbuluar se hithra përmirëson nivelet e sheqerit në gjak duke rritur insulinën dhe numrin e qelizave beta të pankreasit, të cilat do të luajë një rol jetik në homostazën e glukozës, pasi është një burim kryesor i insulinës. Hithra do të ndihmojë gjithashtu në nivelin e shëndetit të kolesterolit. Hithrat përmbajnë një fitokimikat të quajtur quercetin, i cili mund të ndihmojë në uljen e kolesterolit total, si dhe ka veti që ndihmojnë në uljen e nivelit të lipideve në gjak. Ndaj përdorimet të tilla të hithrës mund të jenë një mburojë vërtet ushqyese për shëndetin tuaj. Hithra mund të ndihmojë në uljen e presionit të gjakut. Disa kërkime kanë vërtetuar se pirja e çajit të hithrës rregullisht mund të ndihmojë në uljen e presionit të gjakut. Ato mund të ofrojnë mbrojtje më të mirë kundër disa llojeve të komplikacioneve. Disa kërkime kanë treguar se çaji i hithrës mund të mbrojë dhe të ngadalësojë përparimin e disa komplikacioneve. Gjithashtu është e rëndësishme që hithra të përdoret me kujdes dhe në disa raste të konsultohuni me mjekun tuaj, sidomos në rastet se merrni medikamente, për të evituar gabimet. Vëmendje: ju bëjmë dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos e zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor.
dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe miqtë e tu.